prandaj duhet të jepet përgjigja aty ku duhet të jepet. Quhet edhe kjo lloj përgjigje. Institucionet fetare gjithashtu nuk ishin të kënaqura me rezultatet e këtij censi. Këtu dua të theksoj dhe të sjell përsëri në vëmendje që pyetësori i censit është hartuar në diskutim dhe në komunikim me ekspertë kombëtar dhe ndërkombëtar. Është hartuar duke ndjekur rekomandimet e Kombeve të Bashkuara për seksionin e statistikave ose të informacionit mbi grupet etno, karakteristikat etnokulturore të çdo shteti. Bazuar në këto rekomandime dhe ne në konsultim me ekspertët kombëtar dhe ndërkombëtar hartuam pyetjet e pyetësorit. Pyetjet e pyetësorit ishin të tilla që të mbulonin të gjithë popullsinë në vend. Pra ishte një proces universal që të mos mbetej askush pa u numëruar dhe të mos mbetej askush pa u pyetur. Edhe në ligjin mbi censin e kemi theksuar sepse duke ditur rëndësinë dhe sensitivitetin e këtyre pyetjeve, këto tre pyetje edhe sipas rekomandimeve duhet të përmbajnë në vetvete opsionin preferoj të mos përgjigjem. Dhe gjithashtu rekomandoj që duhet jemi sa të kujdesshëm në hartimin e pyetjeve, pa aq të kujdesshëm edhe në trajtimin e rezultateve. Pasi të treja këto pyetje lidhen me procese dinamike dhe jo statike, dhe nuk mundet të krahasohen, të bëhen krahasime identike sikurse një statistik tjetër zyrtare. Këtu doja të theksoja që dhe trajtimi i rezultateve duhet të trajtohet vërtet me shumë kujdes dhe analizat dhe studiuesit që do të merren me analizat e këtyre rezultateve duhet ta kenë në vëmendje pikërisht këtë kujdes që duhet të tregojnë. Në lidhje me pjesën e kategorive fetare, dua t'ju bëj një përqindje e cila rreth 66.9% janë përgjigjur që i përkasin një besimin fetar. Por, kemi një përqindje e cila kanë deklaruar që besojnë, por nuk kanë i specifikuar apo identifikuar një kategori të veçantë. Sikur se kemi dhe një përqindje të caktuar të cilët kanë plotësuar preferojnë të mos përgjigjen. Pikërisht për të patur kujdesin maksimal në trajtimin e këtyre pyetjeve në grumbullimin e informacionit në teren. Dhe anketuesit janë trajnuar më së miri për këtë proces, ka qenë opsioni që pyetej individi apo familja për individin, kthehej përgjigja dhe përsëri ripyetej për ta konfirmuar nëse përgjigja e dhënë ishte e sakt apo jo. Dhe kjo përgjigje shënohej në një boks e cila u artua nga ekspertët tanë europian dhe ndërkombëtar që bashkëpunuan pra asistenca teknike në mënyrë që përgjigjet e këtyre të ishin të ngrira. Pra, kjo ishte një proces për t'i siguruar dhe unë këtë e kam theksuar dhe ja u kam, e kam diskutuar me të gjitha grupet e interesit, përfaqësues të grupeve etnike, përfaqësues të komuniteteve fetare, për t'i siguruar ata në transparencën dhe në cilësinë e grumbullimit të informacionit. Në lidhje me rezultatet, janë studiuesit, analistët, ata që duhet të analizojnë faktorët. Tu dua të theksoj edhe diçka tjetër.